Kur Jezusi hyri në Kapernaum, I erdhi një centurion duke ju lutur dhe duke thënë: O Zot, shërbëtori im rri shtrirë në shtëpi I paralizuar dhe po vuan shumë. Dhe Jezusi I tha: Do të vi dhe do ta shëroj. Centurioni duke u përgjigjur I tha: Zot, unë nuk jam I denjë që ti të hysh në strehën time, por thuaj vetëm një fjalë dhe shërbëtori im do të shërohet. Sepse unë jam një njeri në urdhrin e të tjerëve dhe I kam ushtarët nën vete, dhe po t'i them dikujt shko, ai shkon, dhe po t'i them një njeri tjetër eja, ai vjen, dhe po t'i them shërbëtorit tim bëje këtë, ai e bën. Dhe Jezusi kur I dëgjoi këto gjëra u mrekullua dhe u tha atyre që e ndiqnin: Në të vërtetë po ju them, se askund në Izrael nuk e gjeta një besim aq të madh. Por unë po ju them se shumë do të vinë nga lindja dhe nga perëndimi dhe do të ulen në tryezë me Abrahamin, me Izakaun dhe me Jakobin në mbretërinë e qiejve, por bitë e mbretërisë do të flaken në errësirat e jashtme. Atje do të jetë e qara dhe kërcëllimi I dhëmbëve. Dhe Jezusi I tha centurionit: Shko dhe u bëft ashtu si besove, dhe shërbëtori I tij u shërua që në atë çast. Amen.